Hu, ma dhe ky bufe. Bash më hi, bash ku s'dohet. Ka është kjo rrugë tash, ka me shku? Han? Qa ke dalë këtu? Po s'jam tu mujtë me gjetë Muratin. Po mos u bë merak për Muratin, se ajo është mirë. Se ku po din ti? Jo, jo, unë nuk di kurgjo. O Jens! O Jens! O Jens, më trego! Han? Han? O Jens! Hana? Çka ke? Pse i ke Elsa? Se ajo më tha që Murati është mirë. Qysh ajo pe din ku është Murati, a? Edhe unë si e veta ajo ike. Nejse, anë se kjo s'është me rëndësi. Po jo, ajo pe din ku a Murati. Hajde, shkojna në shpi, se që ja ka nisë edhe terri me ra. Hajde. Faton, u prish puna. Pse? Çka ka ndodhë? Iliri, e ka zbulu Muratin. E ka xhiru krejt. Qysh? Ke afër depos. Iki. S'mujtë me nalë. Mos ta ni zonin o laskuc! A di çka do me thonë kjo? Po. Malsori tash veç nisët. Jo veç nisët. Ai vjen veç për luftë. Ngon. Merri djemtë. Urgjentisht me ma rrethu depon. U kry shef. Sonte. Njëmend kom me ja marrë hakun, Malsorit. E kena prit këtë ditë. Po e kena prit. Është tash kjo ka me pas tjetër çmim. Ka marrë në depo, me na rrethu. Ti e din? Sa mallin e keni aty. Bab! Bab! Jo, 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 jo. Bab! O, Murato! Mo, mo. Bol budallje. Po e ki sherrin e madh. Ngo këtu. Ki ra ti, sot ka m'u bo koxha një luftë e madhe. Unë sen, unë sen, unë sen. Moto. Veç pse je gjallë ti, kjo mjafton. Ki ra ti, Sonte gjaku ka m'u derdh për ty. Mo, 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 mo. Hau, hau! Qenë endacak! Mo, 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 mo. Shef, po shkoj po i sistemoj djemtë unë anina. Pa gabime! U kry kjo punë. Përshëndetje, a je lodh? Jo, jo, përshëndetje. Urdhnoni? Një pako sobranja, po? Po, çfarë? Gold. Sa duhet? 3.30. Mirë është. Faleminderit. Halo. Hajde, ça ka? Murati po lyp bukë. E, pse s'ja çove naj meny në restorantit me kqyr çka po don me hangër? Jo, ti mos jep kurgjo. Të më vesh pak jon pak lëvizje. E ta shkoj unë i jap me hongër atina, mos ki merak. U kry. Ciao. He, Murat, Murat, po do me hongër, a? Që keni me hongër ju krejt. Ti e baba yt, e krejt, rrethi juj. Herët a vonë keni me ja ni zonin e Fatonit, kush është. Po ku kjeve që kemë deri në këtë vakt të lajsh? Me të rëndës, unë e kish dalë me mledh gështoja. Ja kish nisë me të ru jashtë e s'e lash vetë. Qysh me ba gështoja në këtë vakt? Hana, tash erdhe në shpi. Mos dil ma për sonte, okej? Jo, jo, jo. Jo, kjo s'ka me dalë, ma sonte, jo. Kujdes për Tiranis. Mos e le mo Hanën me dalë udhëve. Jo, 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 dhe nuk e la mo. Unë po shkoj, mos të më zanë terri as më shumë. Natën e mirë. Zoti të rujt, beqik. Han. E di baba që i po marak për Muratin, po s'po marak shumë. Edhe unë s'po muj me bo rahat. Shpia e thatë më doket pa Muratin, po. Ka më gjithë që ka. Ka më ardhë. Ostani. Oh. O bab, unë nuk muj me duru ma. Han, han, han! Mos dil këtë vakt! Hej! Rrezik është tash, han! Djem, sot kemi shumë punë. Duhet me kry si është ma s'miri. E di që e kom besimin te ju edhe e di që jeni shumë fort. Gjithqysh duhet me përballu çdo situatë. Ju katërt, dilni jashtë, jeni ma të pregaditur. Ju anena, shkoni në atë pjesën e ju atje. Ju pjesa ju shkoni anena. Ti atje në atë shko. Ti shko këtu edhe pregaditu mirë se kemi shumë punë. Besoj që është rregull, a? Okej.